Spostohemi në jug të vendit, shkojmë në Sarandë, Silvi Sulej, ku ka patur 43 raste të reja brenda 24 orësh të fundit. Silvi, të përshëndes, si paraqitet situata në Sarandë, cila është gjendja e të sëmurëve? E mbyllën më duket? Jo, nuk e kemi mbyllur akoma. Silvi, më dëgjon? Po, ju dëgjoj. Po. Si është situata e COVID-19 në Sarandë? 43 raste në 24 orët e fundit. Juli, të përshëndes. Ashtu sikurse kemi raportuar këto ditë dhe javët e fundit, situata me COVID-19 është mjaft alarmante në Sarandë. Shqipra sa vinë dhe janë më të mëdha të rezultateve pozitive, vetëm dje kemi patur 43 raste, ndërkohë që para disa ditës kemi pasur dhe 80 edhe 90 raste pozitive, pra një shifër në një gjendje alarmante. Kërkesat për teste të shpejta për tampon janë shtuar, madje në disa raste nuk ka pasur më gjendje. Në këto ambiente radha dhe pritja për këto teste është edhe kjo një burim për transmetimin ndoshta të kësaj të Covidit. Pra, ndërkohë që në spitalin e Sarandës është bërë një ambient i gatshëm për të pritur persona të cilët kanë pasoja post-Covid për të marrë këtu kujdesin shëndetësor, mjekësor. Ndërkohë, Silvi, më thuaj pak, sa i takon vaksinimi të bluzave të barta të Sarandës? Ka patur vaksinim për ta, pra do të shkojnë drejt Vlorës, si është përcaktuar, ke dieni? Deri në këto momente nuk ka patur një vaksinim për stafin mjekësor të Sarandës, por nga informacionet që ka mundur të marrë nga dita e nesërme, stafin mjekësor do të niset drejt Vlorës për të vaksinuar. Silvi, faleminderit atëherë edhe për këtë raportim nga Saranda, pra kjo është edhe situata në Sarandë.